Në luftën ndaj informalitetit, qeverisë shqiptare do t'i duhet të përballet me sipërmarrësit privat dhe gjysmën e të punësuarve. Një studim i publikuar nga Banka Botërore nxjerr në pas shifrat alarmante të informalitetit në tregun e punës në Shqipëri. Sipas këtij raporti, në sektorin privat, 48% të punësuarve operojnë në informalitet. Studimi vëren se informaliteti është i shpërndar gjërësisht në tregun e punës. Ndërtimi kap rekordin me 70% të punësuarve që nuk deklarohen, ndërsa madhësia e informalitetit në industri është 36% dhe në shërbime 46%. Raporti Sfidat e tregut të punës në Shqipëri është publikuar në maj të këtij viti dhe u referohet të dhënave të 4 viteve të fundit. Banka Botërore vëren se niveli arsimori të punësuarve dhe jashtë sektorit të bujqësisë është i ulët. Ndërtimi merr më shumë punëtor të pakualifikuar, pasi më shumë se gjysma e tyre janë merë si infillor. Të kualifikuarit rriqen nga sipërmarrja e shërbimit, ku rreth 82% e tyre rezultojnë me arsim të lartë. Shkalla e lartë e informalitetit në punë shpjegohet edhe me nivelin e ulët të kontributeve shoqërore në prodhimin e brendshëm bruto. Ndonse sigurimet shoqërore janë më të larta në rajon, ato arrin të japin në buxhet vetëm gjysmën e kontributit që japin sigurimet në buxhetet e vendeve fqinje. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, sigurimet japin 4% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërsa mesatarja në rajon është 8%. Ekspertët e Bankës Botërore thonë se Shqipëria përballet me sfida të shumta në tregun e punës. Sfidat lidhen me nivelin e formimit dhe aksesin në punë. Raporti vëren se pjesëmarrja në fuqin punëtore është më ulët krahasuar me vendet e rajonit të Evropës Juglindore. Banka rekomandon se Shqipëria duhet të ketë një agjend politike për të angazhuar në punë të varfrit. Agjenda sipas bankës duhet të ketë objektiv që mundësia për punësim të jetë e arritshme për të gjithë.